Ndonë se bashkia Shkodër edhe të Premtën deklaroj se është përkeqësuar situata nga përmbytjet dhe zgjëruar në mbi 2400 hektar, e vërteta në teren të regon të kundërtën. Këto e dalon qartë për gjatë drinit. Vazhdohet të deklarohet se po gërryhet toka në Vukatan, kur niveli ujt këtu është shumë më poshtë në krahasim me disa ditë më parë. Po kështu, duhet thënë edhe për Dajçin, ku niveli ujt në krahasim me një ditë më parë ka rënë së paku me 30 cm. E gjithë kjo zonë, ditën e njëjtë ishte mbuluar nga ujë në afërsi të rrugës së Dajçit, ndërsa të Premtën ka një ndryshim të dukshëm dhe s'ka asnjë ngjashmëri me ditën e djeshme. Po kështu, treguesi rënjes së nivelit të ujit në Dajç është rruga Shirç-Darajat, ku në ndryshim nga 24 orë më parë, tani automjetet mund të qarkullojnë nga dy fshatrat. Një tjetër fakt që provon rënjen e nivelit të ujit është edhe situata tek prita për i betoni në Darajat, të cilën ujrat e bunës një ditë më parë e kishin mbuluar plotësisht dhe në thellësi të brigjeve. Në përmirësimin e gjendjes ka ndikim kryesor ulja e shkarkimeve nga hidrocentrali Vaudesit. Sipas specialistëve të këtij hidrocentrali, ka dy ditë që sasia e shkarkimeve ujore nga 800 metër kub në sekond është ulur në 300 metër kub në sekond. Kjo është reflektuar në rënjen e nivelit të lumit Buna, e përrjedhoi edhe me zvoglimin e sipërfaqes nën ujë. Gjendja në teren e tregon këtë mjaft qartë.